Shatërvalin që dikur zbukuron të sheshin Liria, tani që ndron një strukur në kalatën lindore të portit të Durësit. A i takon viteve 30. Për ironi të fatit, nga 36 studio që pareqitën projektet, por rivitalizimin e sheshit, fituese u shpallë vetmja që nuk e përfshinte shatërvalin ekzistues në projekt. Pjesë e memorjes historike të qytetit dhe më i vjetri që kishte mbetur në Shqipëri nga koha e monarkisë, ai u hodh shkujdesur duke ambuluar nga pluri i arresës. Kryetari i Shoqatës së Intelektualëve për Mbrojtjen e Vlerave Qytetare Dursake, Bashkim Kadiu, thotë se zhdukja e traditës, që nga themeli, është fatkeqësi i një qyteti të tërë, e një populli të tërë, dhe veçanërisht e brezave të rinj që nuk do të mund të njohin trashëgiminë kulturore. Që të zhduket tradita qytetare Dursake, që nga themeli, është fatkeqësi e një qyteti të tërë, i një populli të tërë, i një rinje që në të ardhmen nuk do të di se ku janë të piketume, ato relike malështore, si që edhe shatërvani i qytetit, që u zhduk nga dora bastarde i ish kryetarit të qytetit bashkisë. Kjo solli një katraur të plot, prishi një ambient të kulturuar të qytetërisë Dursake ndër vite, mos themin në një shekull, njëkohësisht edhe shkatëroi me themel trashëgiminë qytetare, sepse e betonizoi krejt Durrësin. Nuk po e ekzagjeroj më shumë, po ai shatravan simbolik, një relikë qytetarisë dursake. Ishte edhe mbetet, akoma në kujtesën e qytetarëve dursak, të moshës time po e po, që kemi për detyrë që ta transmetojmë rinis dhe ta di rinia se kush është e vërteta e shkatarimit të sheshit të Durrësit. Për intelektualin Dursak, heqja e shatërvanit nuk është një rastësi, pasi njëti model është ndjekur gjatë gjithë këtyre viteve në Durrës, ku janë lënë harrez, monumentet kulturore dhe historia e qytetit. Unë them me keqardhje, ato dhe mund të kishin vendorë në këtë shesh ku jemi ne duke dhënë sot intervistën, që është sheshi i dëshmorëve të kombit. Është një nga perlat e qytetarisë Dursake, që është dore arkitektit të madh Dursak. Dhe fliteshin edhe mund të kishte vendor nëse nuk do të ishte opinioni publik qytetar për të ndaluar dorën bastarde që edhe këti sheshi të shenjtë, që është sheshi dëshmorëve të kombit, duhet të ishte vu dora. Aktivisti dhe publicisti Kadiu shprehet se kërkesa për rikthimin e shatërvanit nuk do të rriqet asnjëherë nga shoqëria civile dhe intelektualët Dursak. Por betonizimi në tërësinë e qytetit ka bërë atë shkatërrim total, atë fatkeqësi, ka sjell atë fatkeqësi totale historike, saqë është e zhoshme të riparohet. Megjithatë, me këmbgulljen tonë, duke ndihmuar dhe duke qenë afër qytetarisë Dursake dhe opinionit të qytetarisë Dursake, që kërkon me insistim rikthimin në identitet të këtij shatravani, që ishte një pikë referimi për qytetarinë Dursake, edhe aq më shumë për të ruajtur ato vlerat kulturore, do të kërkojmë me insistim që ai shatërvan të rikthehet. Në qoftë se do jetë shumë e mundur dhe është e mundur që të vendoset në atë shesh, të paktën të gjejmë një pikë ku mund të ekzistojë edhe të kalojë atyre fortunave të viteve të tjera. Shatërvani, ky banor i hershëm i Durrësit, mbetet pjesë e identitetit të këtij qyteti të lashtë. Alergjikët ndaj historisë vendosen ta fshijnë, duke harruar se do të jetë pikërisht historia ajo që do t'i gjykojë.